Shikues nderuar, mirëmbrëma, mirëserdhët në këtë edicion qendror të lajmeve në televizionin 21. Emisari gjerman Manuel Sarrazin deklaroi se për shkak të kornizave jo të lehta ekonomike të Kosovës, investitorët e huaj po preferojnë Serbinë për investime, andaj kërkoi nga qeveria që të bindë investitorët gjerman dhe jo vetëm të investojnë në Kosovë. Theksoj se vetëm një treg i përbashkët mund të ketë sukses në rajon. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ndërkaq sfidoi zotin Sarrazin duke lavdruar politikat qeveritare që sipas tij e kanë vënë Kosovën ndër vendet e para për rritje ekonomike në rajon. Emisari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin perëndimor Manuel Sarrazin ka shprehur tone kritike ndaj qeverisë së Kosovës gjatë një forumi ekonomik gjermano-kosovar, për shkak të pamundësisë së gjetjes së një zgjidhjeje rreth një vendimi të qeverisë për ndalimin e mallrave me origjinë serbe që është në kundërshtim me tregtinë e lirë CEFTA-n e që ndërlidhet edhe me procesin e Berlinit. Sarrazin tha se Gjermania është njëra ndër aleatët mbështetëse të Kosovës në aspektin ekonomik dhe politik, por si pas ti investitorët gjerman dhe jo vetëm, po e preferojnë Serbinë për investime, për shkak se qeveria nuk e ka një korniz të lehtë për investitorë dhe për tregti të lirë. Sinqerisht, shumë investitorë po shkojnë në Serbi, pse duan të shkojnë në Serbi dhe të bëjnë biznes me rajonin. Ta ndryshojmë këtë dhe të tregojmë se investitorët gjerman po investojnë në Kosovë dhe të ndërtojmë një treg të përbashkët rajonal. Në mënyrë që të ketë sukses, kjo është ideja në të vërtetë në të cilën ne po angazhohemi dhe bashkë me këtë ide pra për të pasur një treg të përbashkët rajonal. Kosova është në rrugën e vet drejt Bashkimit Evropian. Kjo është ideja jonë e tregu të përbashkët rajonal dhe mendojmë që Kosova mund të jetë një gur themel. Dua të jemi sinqert, ne na duhet Kosova në këtë rrugtim. Por me këtë konstatim të emisarit gjerman nuk u pajtua zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, sipas të cilit Kosova është ndër vendet e para në rajon për investime ekonomike. Aktualisht, Kroacia e ka katërfishuar GDP-in për kokë banori. Këtë vit ne jemi në 100 shtetet e para për GDP-in për kokë banori. Storia e dytë është e 4 viteve të fundit. Në shtator të 2020-ës, qeveria kishte 640 milion nga të ardhurat në korporata. Dje në po të njëjtën datë kemi rritur për 120%. Në fund të shkurtit të 2021-ës, ATK kishte deklaruar se në Kosovë janë 350.000 të punësuar, ndërsa po i njëjti autoritet ka deklaruar këtë vit 425.000 të punësuar, pra në rritje të madhe të punësimit, krahasuar me këto 4 vite. Për mospajtimet e zyrtarëve të Gjermanisë me qeverinë e Kosovës rreth CEFTA-s, Sarrazin dhe Bislimi u dakorduan për një takim ad hoc në marginat e forumit ekonomik gjermano-kosovar, por problem ju doli një hapësirë e përshtatshme. Vendet takimi u gjetë, ndërsa mediat nuk u lejuan të marrin pamje. Sarrazin nuk preferoi të flasë për rezultatet e takimit, pavarësisht insistimit të radio-televizionit 21. Did you find any solution for the CEFTA, Mr. Sarrazin? Ndërsa Bislimi ironizoi para gazetarëve duke thënë se përveç CEFTA-s në takim kanë diskutuar edhe për futbollin. Si shkoi takimi apo ndonjë rezultat? Çfarë diskutuat? Për futboll pak edhe. A diskutuat për CEFTA-n? Çfarë rezultati ka prodhuar takimi? Nuk kena pas në këtë rezultat, kena diskutuar. Gjermania po insiston që qeveria e Kosovës ta shfuqizoj vendimin që ndalon importin e mallrave me origjinë serbe, për para se të mbahet samiti i procesit të Berlinit, i cili është para parë të mbahet në mesin e këti muaj. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj kritikon qeverin se po e izolon Kosovën nga iniciativat rajonale. Tani po ndohë pra këj izolimi ynë, pa jemi të izolum ose ndryshë thonë prej ashtu nga investimet. A i të regoj sa është dinamika investime në Serbi, çka po ndodh atje, edhe vetë vetë u tha se ata që shkojnë në Serbi, tha, shkojnë atje për treg rajonal, që dhe a i tha kishin pas dëshirë më ardhë të ju. E për i këtu, me e, kuptu tregun rajonal edhe me depërtu në treg për i Prishtine. A i veç na vizatoj që pushtohemi për i kompanive gjermane që investojnë në Serbi,
e ne do t'jemi vetëm trek. Pra, kjo është e dhimshme. Në 2023, qeveria vendosi masa ndaluese për mallrat me origjinë serbe, si që tha për çështje të sigurisë, pas rëmbimit të tre policëve të Kosovës nga ana e Serbisë. Emisari Gjerman Sarazini a bërë me dje qeverisë që të kryjë dhe tyre të saj përfshirë dhe themelimin e asociacionit. Tha se qeveria Kosovës duhet të bëjë diplomacinë e saj dhe jo të presë nga Gjermania. Shtoj se vendi ti nuk e kalon asnjëherë në Baltë Kosovën për antërësim në organizata ndërkombëtare. Dështimi i Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës nuk është për shkak të kurzimit që i ka bërë Gjermania Kosovës me themelimin e asociacionit, tha emisari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarazin, gjatë një paneli të organizuar në Prishtinë. Mendoj që nuk është e drejtë të thuhet se Gjermania e kalon në Baltë Kosovën. Ne kemi pasur një vlerësim ndryshe nga të tjerët sa i përket shumicës në komitetin e përfaqësuesve të ministrave. Ne nuk kemi dashur të shkojmë në një situatë ku do të shihnim një amandament duke dështuar dhe pse votuam pro. Kjo është çështja. Kështu që ne flasim me partnerët tanë që ta komentojmë pozicionin për të votuar po. Por këto kanë qenë kushtet e reja. Për Gjermaninë ka qenë e qartë se nuk do ta lidhim Këshillin e Evropës me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ne e kemi ndryshuar këtë, por për partnerët e tjerë ka qenë ndryshe prej fillimit. Sarazin tha se asociacioni është kusht për Kosovën dhe nuk ka pika tjera të kthimit për këtë. Ndërsa duke folur për dialogun Kosovë-Serbi, emisari Sarazin tha se Gjermania nuk e ka lënë në Baltë Kosovën. Dhe unë nuk do të thoja që Gjermania e ka lënë Kosovën në Baltë. Kemi bërë të gjitha përpjekjet tona lobuese. Kohën tonë nga ministrim, nga kancelari im që të shtyem për para presidencën e Islandës që të dërzoj për votim, që nuk ka qenë unanime, gjë që si shtonë disa njerës është e zakonshme në Strasburg. Ato ko, po ashtu ne u kemi thëmë partnerve tanë se po ushtym tani në ndishtë neve sepse kjo do të qojë në progres pozitiv saj përket dialogut. Një vit më pas, ata partner në thanë, djema që ka ndodhi në teren. Emisari i Gjermanisë Sarazin ja ka bërë të qartë qeverisë e Kosovës se punën diplomatike duhet ta bëjë vetë dhe jo të presë nga Gjermania. Pretendimi në Kosovë është se nëse Gjermania do të donte, do t'i shtynte francezët gjermanët. Dua të them që Gjermania nuk është e madhreshme në Evropë, sidomos ndaj Francës. Ka shumë çështje mes Francës dhe Gjermanisë dhe nuk ka qenë vetëm kjo. E treta, nuk mund t'i besoni vetëm Gjermanisë t'ua bëj punën diplomatike. Duhet ta bëj Kosova, t'i bind partnerët, jo të na lënë neve t'i bindim. Ndërkohë, presidenti i Gjermanisë, Frank-Walter Steinmeier, i tha homologës Vjosa Osmani se Kosova duhet punoj për të krijuar kushtet për antarësimin në Bashkimin Evropian dhe Këshillin e Evropës. Steinmeier u takua sot me Osmani në Berlin. Në një njoftim në Facebook të presidentit Gjerman, thuhet se vendi i tij është shumë i interesuar për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor dhe i mbështet aspiratat e Kosovës për antarësim në organizma evropian. Dërsa në njoftimin e presidencës së Kosovës për takimin, thuhet se Osmani shprehu vlerësimin e thellë për mbështetjen e Gjermanisë në procesin e lirisë dhe shtetë ndërtimit të vendit tonë, por edhe në rrugën euroatlantike. Skenari i sulmit terrorist të një viti më parë në Banjsk është identik me pushtimin rus të Krimes në vitin 2014, tha kryetari kuvendit Kosovës Glau Konjufca. Ai shtoi se trupat paramilitare serbe të mbështetura nga Serbia e synuan në mënyrë të hapur aneksimin e veriut të Kosovës. Sulmi terrorist që ndodhi ndaj Kosovës në Banjsk në vitin e kaluar ishte një replik identike e sjelljes agresore të Rusisë kundër Ukrainës. Trupat paramilitare serbe të trajnuar nga ushtria serbe, të pajisur me arsenal luftarak të Ministrisë serbe të Mbrojtjes, si dhe me zbatimin e aspiratës së Beogradit për me nda Kosovën, e synuan në mënyrë të hapur dhe në mënyrë luftarake aneksimin e pjesës veriore të Kosovës, agresioni pushtus i Rusisë në Ukrainë, e paraqet aktin e parë të një strategjie të destabilizimit të më të gjërë të Evropës, ku natyrisht Ballkani dhe në qendrët vetë me Serbinë si një zgjatim të Rusisë, do të ishte kapitulli i dytë i kësaj strategjie.
As Rusia dhe as Serbia nuk kanë hequr dorë nga kjo strategji, sepse as Rusia nuk ka hequr dorë nga bota ruse dhe as Serbia nuk ka hequr dorë nga bota sërbe. Bile mendoj që ky termi bota sërbe, e cila u prezentua dhe zyrtaresh nga autoritetet e Serbisë, është një kopjim identik i botës ruse. NATO e ambetet e përkushtuar në rolin e saj për mbështetjen e sigurisë dhe stabilitetit në Kosovë dhe rajonët, tha drejtori i ekipit ndërlidhës këshillues të NATO-s Christian Nauert në konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe partnerët 2024. Zëvendës ministri i mbrojtjes Qemsi Syla ndërkaq theksoi se fal bashkëpunimit me partnerët FSK-ja qëndron e fort në misionin e saj garantues të sigurisë Kosovës. Në konferencën vjetore ndërkombëtare FSK dhe partnerët 2024 u tha se Forca e Sigurisë së Kosovës në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar ka bërë përparime të jashtëzakonshme në modernizimin dhe fuqizimin e kapaciteteve të saj. Drejtori i ekipit ndërlidhës këshillues të NATO-s Christian Nevrat u shpres se NATO mbetet e përkushtuar në mbështetjen e sigurisë dhe stabilitetit në Kosovë e rajon. Aleatët tanë besin në të njëjtën synim që të mbështesim për pjekjet e FSK-s për të krijuar një forcë të aftë për t'i ofruar mundësi individuale pa dallimgjinie për përkatësi etnike. Zëvendës ministri i mbrojtjes Qemsi Syla deklaroi se FSK përmes bashkëpunimit të ngushtë me partner qëndron e fortë dhe e gatshme për të përmbushur misionin e saj si garantues i sigurisë së Kosovës dhe kontribues për pacën ndërkombëtare. Këtë vit po e përmbyllim me suksese të përbashta me partnerët tonë, ku përveç bashkëpunimit tonë të shumanshëm, duhet të theksoj edhe koordinime dhe bashkëveprimin për të kontribuar për luftën e drejtë dhe çlirimtare të popullit të Ukrainës. Partnerët tonë, ndërkombëtar, kanë luajtur një rol thelbësor në formësimin, modernizimin dhe fuqizimin e kapaciteteve tona. Ndërsa komandanti i Forcës së Sigurisë, Bashkim Jashari, u shpres se mbështetja partnerëve ndërkombëtar ka qenë thelbësore për zhvillimin e kësaj force. Kam theksuar vazhdimisht, përderisa përgatitjet të hyjmë në një fazë të fundit të planit gjithëpërfshirës të tranzicionit, ne gjithashtu hyjmë në një fazë komplekse të zhvillimit të aftësive të reja dhe mirëmbajtjes së kapaciteteve aktuale. Gjithashtu, kemi filluar planifikimin për periudhën pas PGT-s, mbi bazën e planit afatgjatë zhvillimor. Ambasadori Italisë në Kosovë, Antonello De Riu, përgëzoi FSK-n për profesionalizmin e treguar në të gjitha situatat provokuese me potencial eskalimi, përfshirë edhe sulmin terrorist në Banjsk. Pashtu dëshirojmë të themi se sulmi vitit kaluar që është kryer nga një grup i paramilitarve, ku Ministria e Mbrojtjes dhe FSK ka treguar profesionalizëm të vërtet dhe duke shmangur të gjitha provokimet dhe retorikat e tyre që kanë mund të çojnë eskalime të ndryshme. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, Jonathan Hargreaves, tha se janë të kënaqur me progresin e FSK-s dhe mbështesin plotësisht e rrugtimin euroatlantik të Kosovës. The UK is extremely proud of the role that we've played. Jemi të kënaqur me progresin e FSK-s për të siguruar që Forca e Sigurisë është profesionale dhe gjithëpërfshirëse, por edhe llogaridhënëse. Ne jemi shumë të kënaqur me rolin tonë këtu dhe është shumë e rëndësishme për stabilitetin rajonal dhe jemi të kënaqur që mund të vazhdojmë me kontributin tonë për të ndihmuar FSK-n dhe Ministrinë e Mbrojtjes. Në konferencën vjetore ndërkombëtare, FSK dhe partnerët 2024 morën pjesë edhe ambasadorë të tjerë e atashe të mbrojtjes së Republikës së Kosovës, si dhe atashe ushtarak të gjitha shteteve partnere të Kosovës. Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës kërkoi Bashkimit Evropian që të ndërmerrë masa ndëshkuese ndaj Serbisë për fushatën e saj kundër njohjes së pavarësisë Kosovës dhe ndaj secilit veprim që pamundëson normalizimin. Kërkesa pasoi deklaratën e ministrit të jashtëm serb Dačić që në Meksik, i cili e falendroi këtë shtet për mosnjohjet pavarësisë së vendit tonë. Me gjithë marrëveshjen e arritur për normalizim të marrëdhënieve, Serbia po e vazhdon fushatën e saj kundër njohjes së pavarësisë së Kosovës. Këtë e bëri sërish zëvendës kryeministri dhe ministri punëve të brendshme i Serbisë Ivica Dačić në inaugurimin e presidentës së re të Meksikës, duke e falendëruar Meksikën për mosnjohje të Kosovës.
Meksika nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Në këtë kuptim, ndërtimi i marrëdhënieve të mira me Meksikën është interesi ynë jetik dhe kombëtar. Ndaj deklarimeve të Daçiqit reagoi Ministria e Punëve të Jashtme e Kosovës. Zëvendës ministri Kreshnik Ahmeti tha për Radio Televizionin 21 se kjo fushatë e Serbisë kundër pavarësisë së Kosovës dhe kundër normalizimit të marrëdhënieve duhet të ndëshkohet nga Bashkimi Evropian. Qasja e tillë e Beogradit tregon qartë që regjimi atje nuk janë të interesuar për normalizim të marrëdhënieve me Republikën e Kosovës. Kjo është shfaqur shumë herë dhe në forma të ndryshme. Kishim me dhjetra deklarata të përfaqësuesve të lartë të Beogradit, nëpërmjet të cilave ata tregonin haptas që nuk do të zbatojnë pikat e marrëveshjes së Brukselit. Gjithashtu, fushata e Beogradit për të ashtuquajtur atë çnjohje nuk është ndalur asnjëherë, megjithëse në vitet e fundit kanë dështuar në secilin lobim në drejtim të këtij qëllimi. Sigurisht që kjo tregon se Beogradi nuk është i interesuar për normalizim. Çdo shkelje e pikave të marrëveshjes së Brukselit do të duhej të njihej si e tillë fillimisht dhe pastaj të ndëshkohej. Në këtë rast, Bashkimi Evropian, si lehtësues dhe ndërmjetësues në procesin e dialogut, do të duhej të ndërmerrte masa kundër Beogradit për cilin veprim të tyre që e pamundson normalizimin. Edhe kryetarja e Komisionit Parlamentar për Integrim Evropian nga radhët e LDK-s, Rezarta Krasniqi, theksoi nevojën e ndëshkimit të Serbisë për fushatën e saj kundër pavarësisë së Kosovës. Nuk është hera e parë që ata shkelin marrëveshjen, ishte dash Bashkimi Evropian me sankcionuar ata jo Kosovën. Mirpo në këtë rast ishte dash qeveria e Republikës së Kosovës me punu më shumë që Kosova mos të jetë në sankcione. Kemi parë rastin e Banjskës, ku ende nuk është dënuar askush, derisa prokuroria i pam që i mor disa vendime, më thanë që të mirën e Kosovës. Mirpo po shohim tash që do të punë angazhim dhe qeveria tash është koha e zgjedhjeve, po merret me punë të fushatës, nuk po merret as pak me procesin e dialogut. Ne dimë që marrëveshja, domethënë e cila ka ndodhur në orë, është marrëveshja me domoshme njëra që ka janë dakorduar Kosova dhe Serbia, mirëpo nga ana atyre nuk u besohet dhe kanë shkelë deri më tani disa herë. Bashkimi Evropian ndërkash nuk dha ndonjë përgjigje në lidhje me çasjen e Serbisë kundër pavarësisë së Kosovës dhe as nëse do të ketë ndonjë ndëshkim për të për shkeljen e marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Kosova dhe Serbia kanë arritur pajtueshmëri për normalizim marrëdhënjesh në shkurt të vitit të kaluar, ndërsa në mars të po atij viti për aneksin e zbatimit të saj. Si pas marrëveshjes, Serbisë ndalohet çdo lloj fushate kundër Kosovës dhe antarësimit të saj në organizata ndërkombëtare. Rreziku për një përshkallëzim dhe sulm të mundshëm nga Serbia është real, tha për televizionin ton zëvendësministri i pushtetit lokal Arber Vokri, teksa komentoi deklaratat të udhëhecve institucional të Kosovës se bandat e përndjekura nga veriu po rigrupohen në këtë pjesë. Njohës të sigurisë ndërkaq vlerësojnë se shpërtimi i fundit në Zveçanë është sinjal se situata shumë lehtë mund të përshkallëzohet. Zëvendës ministri i pushtetit lokal Arber Vokri ka mohuar zërat se qeveria e Kosovës po e përdor çështjen e veriut për fushat elektorale, duke theksuar se përderisa Serbia vazhdon ta ketë Kosovën pjesë të kushtetutës së saj, situata e sigurisë në Kosovë gjithmonë do të jetë e cënueshme. Vokri gjithashtu tha se me kërkesë të vetë Bashkimit Evropian, çdo kërcënim që vjen nga Serbia duhet të trajtohet me seriozitet. Prandaj nuk besoj që ka egzagjerime, as nuk ka ndonjë prirje të qeverisë që të sajoj situata artificialisht dhe të përfitoj politikisht. Nuk është që kemi filluar tani të merremi me verion, na ka rënë hise të ashtu prej fillimit mandatit. Ju kujtohen do të 2-3 herë ato situatat me barikada prej 2021 të sekëndej dhe na është imponuar. Deri më tani po besoj që kemi menaxhuar, kemi qenë në nivel të detyrës, kemi menaxhuar kohë mirë. Veprimet e fundit të qeverisë së Kosovës në veri, të cilat janë kundërshtuar nga bashkësia ndërkombëtare, sipas institucioneve të Kosovës, kanë kontribuar në integrimin e qytetarëve serb në këtë pjesë të vendit. Por ndryshe mendon drejtori i Institutit Kipret, Lulzim Peci, sipas tij në veri të vendit ka vetëm shtrirje të policisë, por jo edhe të funksionalitetit të plotë të institucioneve. Ai gjithashtu tha se atje ende përdoret dinari serb. Është interesante me atë se që kam pa për i dorës të parë, edhe një sen që më kara në sy është që atje tregtia bëhet me dinar.
Po, po, me dinar bëhet komplet bile. Edhe kjo më ka ra në sy, do me thonë edhe këto po flas edhe në Mitrovicë, të pi Mitrovicë së Veriut deri në Leposavec, ka më ka ra një 4-5 vende me i pa ashtu. Qarkullimin e dinarit në Veri e konfirmoj edhe zëvendës ministri i pushtetit lokal Arbër Vukri. Si pas ti, qëlimi qeveris ka qenë që të ndalohen transakcionit e mdha, të cilat, si që shprehaj, shkonin për financim të grupeve dhe bandave terroriste. Edhim që Serbia i ka hapt ose don t'i hap disa zyre për shërbime sociale e tjera afër kufirit me Kosovën, dhe një pjesë qytetarve edhe tani udhtojnë madje edhe më larg për t'i marrë pensionet ose pagat kështu në dinar, por ky insistim i Serbisë vetëm se u vështirëson jetën qytetarëve serb, e për një gjë të tillë as na nuk kemi të interesuar. Ditë më parë në komunën e Zveçanit pati një shpërthim në afërsi të një pike karburanti, të hapur së fundmi nga ndërmarrësit shqiptar. Njohësi i çështjeve të sigurisë, Drizan Shala vlerëson se mbetjet e strukturave serbe në Kosovë sërish rrezikojnë destabilizimin e sigurisë në veri. Dhe në bazë të këtyre analizave dhe informacioneve të sakta që vijnë, bëhet kalkulime dhe bëhen vlerësimet në bazë të tyre dhe më pas bëhen reagimet. Unë mendoj që potenciali ekziston tutje, derisa në Beograd ka një mbështetje për këtë grupe kriminale, pa dyshim që ne do duhet jemi vigjilent dhe do duhet si të shtrim autoritetin në atë pjesë. Ditë më parë, NATO-ja përmes një kumtese të saj tha se një kontingjent prej rreth 200 ushtarësh janë vendosur në Ballkanin Perëndimor për stërvitje të ushtarëve të KFOR-it për më shumë se 15 ditë. KFOR-i gjithashtu në vazhdimsi ka rritur praninë dhe ka shtuar patrullimet në këtë pjesë të vendit me qëllim të ruajtjes së rendit dhe qetësisë. Vazhdojmë tutje për të lidhur me kolegin Menad Azejmin në Zërin Amerikës, e cila do të flasë për debatin e djeshëm që u zhvillua në New York mes kandidatëve për nën president republikanit J.D. Vance dhe demokratit Tim Walz. Të dy u përqendruan në vëmendjet e tyre, jo tek njëri tjetri, por ndaj kandidatëve për president Kamala Harris dhe Donald Trump. Vance dhe Walz folin mbi çështjet e ekonomisë, sulmin e fundit të Iranit ndaj Izraelit, emigracionin dhe temat tjera. Pra, si thash me kolegen Menad Azejmi, do të flasim në vazhdim. Si e vlerëson këtë debat, Menada? Zenel, ajo që ka ra në sy ishte se të dy kandidatët për nën president ishin të përzëmërt me njërë tjetrin, i përshëndruan sulmet si kundër dhe ju thate kundërshtarët kërësor të garës, Kamala Harris dhe Donald Trump, dhe tek dallimet në politikat që duan të zbatojnë njëra apo tjetra administratë. Zoti Vance në mënyrë të përsëritur kritikoi nën presidentin Harris lidhur me emigracionin dhe politikat kufitare, ndërsa zoti Walz kritikoi ish presidentin Donald Trump mbi të drejtën për abort. Gjatë debatit mbi emigracionin, zoti Walz i kujtoi zotit Vance pohimet e pafaktuarat këtë fundit se emigrantët nga Haiti që ndodhen në Springfield të Ohio's kanë ngrënë kafshët shtëpiake të banorëve të qytetit. Zoti Walz that se qëndrimet stila prodhojnë pasoja, duke vënë duke se guvernatori i Ohio's, Mike DeWine, që është republikan, dërgoj madje trupa për të garantuar sigurin e fëmive të emigrantve pas një sër kërcënimesh me bombë. Zoti Vance u përgjigj duke thënë se ata që i interesojnë më shumë në Springfield janë qytetarët amerikanë. Por ekspertët thonë se ajo çfarë nuk tha zoti Vance ishin se rreth 15,000 emigrantët nga Haiti që ndodhen në Springfield ndodhen aty ligjërisht pra dhe në Shtetet e Bashkuara, gjë që nuk e bëri sipas tyre as zoti Walz si kundërpërgjigje për të sqaruar statusin e emigrantëve. Një tjetër moment zënel që u duk se vendosi zotin Vance në një pozitë të vështirë ishte ai lidhur me sulmin e dhunshëm dhe Kapitolit më 6 janar të vitit 2021. Kandidati demokrat për nën president ngriti pikpyetje nëse zoti Vance mendon se zoti Trump i humbi zgjedhjet e 2020-s. Ishte dukshëm një përpjekje për ta detyruar kandidatin republikan për nën president që të pranoj diçka që zoti Trump nuk e pranon, atë se ka humbur në zgjedhjet e 2020-s. Zoti Vance u përgjigj se ai ishte i përqendruar tek e ardhmja. Një moment i vështirë për kandidatin demokrat për nën president ishte ai lidhur me vizitat e tij në Kin, ku thosë se ka qenë rreth 30 herë apo se ka qenë në Hong Kong gjatë protestave në sheshin Tiananmen në vitin 1989. Mediat kanë gjetur mospërputhje në deklaratat e tij. Kur u pyet mbi këtë çështje, zoti Walz i devijoi fillimisht përgjigjet, por pastaj tha se kishte gabimisht diçka që nuk ishte saktë. Aborti ishte një tjetër çështje, zoti Vance tha se u takon shteteve të vendosin mbi abortin,
ndërsa demokrati Walz tha se vendimi u takon grave dhe mjekëve të tyre. Pra, çka mund të thuhet në sintezë është se debati i dieshëm mes nën presidentëve rezultoi të ishte diçka që po bëhet gjithnjë më e rrallë në politikën moderne amerikane, një debat normal. Por ky debat Zenel nuk pritet që ndryshoj trajektorën e garës presidenciale. Në da, cili nga kandidatët mbi zotroi në këtë debat, çfarë thon sondazhet në fakt? Votuesit që ndoqën debatin thanë se ishte një ballafaqim pothuajse i barabartë dhe një shumicë dërmuese ndjeu se toni i debatit ishte pozitiv, të paktën nga disa sondazhe të kryera nga mediat amerikane më një herë në përfundim të ditë. Kështu, për shembull, sipas një sondazhi të rjetit CBS, 42% thanë se zoti Vance fitoi debatin, ndërsa 41% thanë se fitues ishte zoti Walz, pra kandidati demokrat. 17% ndërkohë thanë se ishte një barazim. Ata që pan debatin anonin politikisht në Crown Demokrat, sipas të njëjtit sondazh. Përpara debatit duhet thënë se demokratët ishin më entuziast për zotin Walz sesa republikanët për zotin Vance, dhe ndoshta kjo shpjegon edhe prirjen demokratëve të audiencës që ndoqi debatin. Ndërkohë sipas një sondazhi të CNN-it, debati i krijoi teleshikuesve pikpamje më pozitive për të dy kandidatët krahasuar me atë se çfarë mendonin ata përpara fillimit të tij. Sondazhi gjeti se shumica atyre që ndoqën debatin i shohin ata të kualifikuar për të marrë presidencën nëse do të ishte e nevojshme. Pas debatit, 51% e shikuesve thanë se zoti Vance u paraqit më mirë, 49% zgjodhën zotin Walz. Në një sondazh të kryer me të njëjtët votues përpara debatit, zoti Walz kishte avantazh si kandidati që pritej të paraqitej më mirë me 54%, ndërsa zoti Vance kishte vetëm 45% mbështetje. Dukshëm, sfida për republikanin ishte më e fortë përpara debatit, duke patur parasysh se ai ishte më pak i pëlqyer sesa kandidati demokrat. Por ai ja doli ta përmbys këtë gjë, duke rezultuar me një avantazh të vogël, 1 apo 2% ndaj zotit Walz. Megjithatë, po sipas të njëjtit sondazh Zenel, asnjë nga të anketuarit nuk tha se ky debat do t'i bënte ata që ndryshonin mendim se për këtë do të votonin më 5 nëntor. Menada, faleminderit shumë për këtë thyet që ke ndarë për shikuesit tanë rreth debatit të mbrëmshëm të kandidatëve për nën president të Shteteve të Bashkuara. Shikues nderuar, ne vazhdojmë tutje me lajmet tjera nga vendi. Në rajon ka pasur narrativa të dëmshme të cilat theksojnë dasit, deklaroi shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ajvo Orav, duke shprehur zotimin se BE-a do të ndërtojë një peizazh mediatik që është i fuqishëm dhe llogaridhënës, ndërsa shefja dikasterit të arsimit Arbriena Gavci konfirmoi angazhimin për përfshirjen e edukimit mediatik në programet shkollore. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ajvo Orav, deklaroi se BE-ja është zotuar që të ndërtojë një peizazh mediatik që është i fuqishëm dhe llogaridhënës. Ai theksoi se konferenca Gazetaria Konstruktive, fuqizimi shoqërive të informuara dhe rezistente, është një dëshmi e zotimit për ballafaqimin e çështjeve më të rëndësishme për dezinformimin. We have seen harmful narratives. Kemi parë narrativa të dëmshme të cilat theksojnë dasi dhe japin zjarr këtyre në rajon, por edhe më larg. Për këtë arsye, Bashkimi Evropian bashkë me partnerët është zotuar që të ndërtojë një peizazh mediatik që është i fortë, i fuqishëm dhe llogaridhënës. Në BE kemi ndërmarrë një çasje gjithëpërfshirëse për të luftuar dezinformimin. Ne jemi si hapur ndaj fushatave të tilla të dezinformimit dhe të sigurohemi që narrativat e rreme të përballen me fakte. I kemi mbajtur portalet online llogaridhënëse në mënyrë që të krijojmë hapësirë digjitale të sigurt për të gjithë ne. Mos transparenca në pronësinë e medjave, mediat online të paregjistruara ngren shqetësime serioze sa i përket llogaridhënies. Shumë gazetar të cilët punojnë pa kontrata të mirëfillta, që i bën ata të ndjeshëm ndaj presioneve dhe kërcënimeve të pronarëve të medjave që luhat besimin e medjave. Ai shtoi se një studim i fundit vënë pa ndjeshmëri ndaj dezinformatave, duke përfshirë edhe profesionistët në gazetari. Kjo vë nevojën për programe të edukimit mediatik dhe sisteme të verifikimit të fakteve. Duhet të fuqizojmë qytetarët përmes edukimit mediatik, në mënyrë që të ndihmojmë të gjithë që të jenë informator të edukuar dhe të informuar. E ministria e Arsimit Arbriena Gavci theksoi se edukimi mediatik dhe lufta kundër dezinformatave është dukuri me të cilën po përballet Kosova çdo ditë. Edukimi mediatik është i integruar në kurrikulën tonë shkollore me qëllim të orientimit të drejtë të fëmijëve dhe imunizimit të tyre ndaj manipulimeve potenciale dhe jo etike.
Në këtë kuadër, edhe digitalizimi i arsimit është një nga mënyrat optimale për të adresuar këtë çështje. Andaj edhe përveç se kemi adresuar në strategjinë arsimit, jemi në finalizim të përmirësimit të shërbimeve të cilësisë në arsim në përputhje me trendet e transformimit digital në tërë botën. Aktualisht jemi duke krijuar departamentin e ri për digitalizim, i cili do të punojë drejt përmbushjes së kësaj objektive strategjike, ndërkaq në kuadër të infrastrukturës fizike vazhdon shtrirja e internetit të shpejt në shkollat e Kosovës. Nagafsi theksoi se po punohet që edukimi mediatik të futet si lënd në shkollat në Kosovë. Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë dorëzoi në Ministri draft kontratën e re të arsimit përfaqësuesës bashkut dhe njohës të çështjeve. Kanë pritshmëri të mëdha që kjo kontratë do të rregullojë reformën në arsim si dhe do të ndikojë në cilësi. Për takim nuk u pritën as këtëherë, pavarësisht se erdhën në derë të shtëpisë një koqirës së Ministrisë së Arsimit. Por kjo situatë nuk i pengoi as pak përfaqësues dhe Sindikatës së Bashkuar të Arsimit të dorëzojnë draft kontratën e re kolektive të arsimit në arkivin e mashtit. Mes këtyre zhvillimeve, kreu i zbashkut Rahman Jasharaj akuzon ministrën Nagafsi se po lë anash takimet me ta, me arsyetimin se ka shumë takime brenda dhe jashtë vendit. Kontrata që e dorëzuam sot nuk ka dallime të mëdha, domethënë janë ruajtur të gjitha benefitet që i ka pas kontrata e kaluar, nga se edhe sipas konventa ndërkombëtare ato gjëra që fitohen një herë nuk bën të mohohen, s'paku jo nga ne, por kemi bërë edhe ndonjë shtesë eventuale dhe të gjithë kjo kontratë, gjithë ky draft e ka mundësinë komisioni i zonjës Nagafsi ta debatoj, ta diskutoj, të ullet me komisionin ton, dhe nësa ata na bindin se ndonjë nen nuk është i siluar, normal që komisioni jon do të konsultohet me bazën dhe do ta hiqnim. Kjo kontrat parashe regullat të repta të cilave duhet i përmban punëtorët dhe punëdhënësit. Drejtori i shkollës Emin Duraku në Prishtinë ka pritshmëri të mëdha që kjo kontrat do të regulloj edhe cilësinë në arsim. Është mirë të punohet me një dokument i cili do të ndikojë drejt për drejt në mirëqenien e mësimdhënësve, të ndikojë në ngritjen e cilësisë përmes mekanizmeve ndryshme, të ndikojë në ndryshimin e koeficientit për mësimdhënësit, të nihet stazhi i punës të mësimdhënësve të viteve 90, të ndryshohet ky ligj aktual sepse kompenzimi që bëhet është jashtëzakonisht një shumë për atë kontribut nuk ka mjet financiar që e kompenzon puna që është bërë në atë kohën e okupimit. Si pas ligjit të punës, kontratat e sektorve duen çdo 3 vjet të rinegocion dhe të nënshkruhen, por njohësi arsimit Jonus Aliu shprejet skeptik për rezultatet e kësaj kontrate. Po problemi është që azbatohet kjo kontrat. Do tëtë ajo njere ka nëvënu kontratën e cila ka qenë fuqi, do një kontrat 3, ajo tash duhet me u negociu me faktorët ekonomik, me këshillin ekonomik fiskal, këshillin ekonomik social vërtet, dhe mandej me u gjetë hapat, po ashtu me grupe tjera të interesit. Kontrata kolektive është një dokument shumë i rëndësishëm, sepse në te parashifet çdo gjarë që ka lidhje me arsimin gjitha nivelet, pe i arsimit parashkollor deri te universitar, pra nga themelimi marrëdhënien punës deri te drejta për grevë. Gjitha janë të grumbulluar në kontratë kolektive, është shumë e rëndësishme ai dokument në nënshkruhet dhe ai dokument të harmonizohet në mandet të aplikohet. Cilësia e arsimit në Kosovë vazhdon të jetë në lupën e kritikave për shkak të rezultateve të dobta në testin PISA. Qeveria e Kosovës në këtë mandat ishte fokusuar në gëlqerosje të objekteve dhe jo në përmirësimin e shërbimeve shëndetësore, vlerësoi njohës të kësaj fushë, ndërkaq Shoqata e të drejtave të pacientëve thekson se shëndetësia në Kosovë ka nevojë të transformohet. Lista e gjatë e pritjes, çasja e komplikuar në shërbime shëndetësore, ikje e mjekëve, mungesa e barnave esenciale e shumë probleme të tjera, po vështirësojnë çasjen në shërbime shëndetësore për pacientët.
Si pasish Ministri të Shëndetësisë Armand Zemaj, pushteti nuk ka marrë ndonjë iniciativë për të përmirësuar gjendje në sistemin shëndetësor dhe se pacientët po i vuajnë pasojat e neglijencës së qeverisë. Ky sektor është godit ko pas kohë, qoftë me listat gjata të pritjes për pacient, qoftë furnizimet të dobta, ikje dhe largim të mjekve dhe infermierve, dhe pjesa e mbranshme, menaxhimi i mbranshëm ka tregu edhe po aftësinë për ndërhyrjet politike që kanë bërë një keq menaxhim edhe mos të më dhe keq trajtim edhe të stafit, po këtu pësën pacienti edhe qytetari i Republikës së Kosovës. Janë shumë të metat e tila të cilat i kem pa për këto 4 vite, ndërsa pjesë e tjera kanë qenë më shumë përmbushje interesave klientiliste, sikur në aspekti i disa përmisimeve në infrastrukturë ose furnizimeve të pakta, por në fund të fundit duket që më shumë ka qenë interes të përfitoj ajo që ne në pjesën e barnave quhem mafi farmaceutike, ndërsa në pjesën e investimeve njerëz që janë të lidhur direkt me interesat e tenderave. Besim Kodra nga Shoqata e të Drejtave të Pacientëve në Kosovë thotë se orientimi i shumë pacientëve nëpër klinikat private është treguesi i qartë i pakënaqësisë së tyre me shërbimin publik shëndetësor. Problemi më i madh aktualisht për pacientët është çasja e lehtë në shërbime shëndetësore, nuk nënkupton vetëm ai aspekti fizik, por nënkupton aspekti ekonomik, kujdesi integruar shëndetësor për ta, parandalimi smundjeve etj. Të gjitha këto tregojnë se çasja e njerëzve në shërbime shëndetësore, si të parandalimit, si të trajtimit, vazhdon me mbet problematike. Një pjesë e madhe e shqiptarëve nuk shkojnë te mjeku në pamundësi për të paguar tarifat, disa nga ata shmangën institucionet publike dhe shkojnë ato private, dhe më thonë fakti që kemi një shfrytëzueshmëri të ulët të shërbimit të shtretër në shërbimin spitalor të regon se kost efektiviteti i shërbimit shëndetësore është i gabuar. Si pas njohësit të sistemi të shëndetësisë në Lira Duraku, kjo qeveri është përqëndruar në gëlqerosje të objekteve të QKUK-s, por jo edhe në përmirësimin e shërbimeve shëndetësore. Po, fillimisht është mungesa e fokusit e Ministrisë së Shëndetësisë në çështjet cilat kanë faktikisht rëndësi edhe në mirëqenjen edhe të profesionistëve shëndetësor, po edhe në rritjen e cilësisë dhe shërbimeve që ne po e promovojmë. Mirë po, faktikisht, ku janë fokusuar ata është në gëlqerosje në objekteve që të drejtën ajo nuk sjellë ndonjë përmirësim të cilësisë shërbimeve. Unë me bindje të plotë të them, po mos ishte humanizmi i infermierëve dhe mjekëve, ndershmëria dhe përgjegjësia për profesionin që kanë dhe për çka shërbejnë ata, ky sistem shëndetësor, nëse mund të thuhet kushtimisht të thuhet se thon sistem shëndetësor, ky do të kishte kolabum aty. Shoqata e të drejtave të pacientëve në Kosovë vlerëson se shëndetësia në vend ka nevojë për transformim rrënjësor. Federata e Handbollit e Kosovës do të organizojë një tjetër gardë të rëndësishme të Handbollit Evropian. Bëhet fjalë për kampionatin i HF Trophy, i cili do të mbahet gjatë janarit vitit të ardhshëm në Prishtinë. Federata e Handbollit e Kosovës rikonfirmohet edhe njëherë si organizator e shkëlqyeshme garave ndërkombëtare. Me shtëpinë drejtuese të Handbollit Kosovar që të mërkurën ka marrë dhe zyrtarisht dritën e gjelbër nga Federata Ndërkombëtare e Handbollit që të organizojë përsëri kampionatin IF Trophy për zonën evropiane. Lajmi është konfirmuar për Radio Televizionin 21 nga presidenti Federatës së Handbollit të Kosovës Eugen Saracini, i cili bëri të ditur që institucioni që ai drejton do të filloj shumë shpejt punët për organizimin e kësaj gare të rëndësishme të handbollit kontinental, i cili do të mbahet në Prishtinë nga 13 deri më 19 janar të vitit ardhshëm. Kampionati do të mbahet për grup moshat U18 dhe U20 në konkurrencën e meshkujve, me skuadrat fituese të dy grup moshave që më pas do të vazhdojnë garat në fazën interkontinentale për kualifikimin e kampionatin botëror. Përtej shumë efekteve pozitive të organizimit të një gare të tillë në kryeqytetin e Kosovës, zhvillimi i ndeshjeve para publikut vendës do të jetë një mundësi shumë e mirë që të dy ekipet kombëtare të Dardaneve në këto dy grup mosha të kërkojnë vendet e para dhe kalimin e fazën interkontinentale, ashtu siç bëri skuadra U18 e femrave vitin e kaluar, që më pas siguroi edhe kualifikimin historik në kampionatin botëror.
Detaje tjera përfshirë dhe emrat e kombëtarëve pjesëmarrëse do të bëhen të ditura së shpejti nga Federata e Ndbollit të Kosovës, që edhe njëri konfirmohet si një partner shumë i besueshëm i Federatës ndërkombëtare të ndbollit për organizimin e garave të këtij niveli. Posa Shri Sporti është një ndër ambasadorët më të mirë të vendit tonë. Të kushtuar miru pafshim në edicionin e radhës.